Fëmijët kanë sjell nëpërmjet 100 punimeve të ndryshme frymëzimin ose muzën që të krijojnë shpesh qytetet muze të Shqipërisë, si Gjirokastra, Berati dhe Mputrinti. Ky është Butrinti me kullën e vjetër dhe me këtë kam treguar fantazin dhe frymëzimin tim për pikturën. Edhe këtu kam marrë pjesë të lloj fotografive të ndryshme bashkë me kokën e Deas. Këto janë punë me gërvishtje, këto janë tre kërcimtarët që po kërcejnë për një tapet në qytetin e Gjirokastrës. Në pikturë është paraqitur qafa e pazarit e Gjirokastrës. Është realizuar me akrilik dhe në të vërtet ka qenë një sfidë e madhe për ne, pasi ishte e vështirë të pikturojnë një kanvas kaq të madhë. Kuratori ekspozitës Agron Hasanaj thot se në piktura janë përcjell detajet e gjalla të qyteteve. Bëhet fjalë për qytetet muze të Shqipërisë dhe pikërisht për Berat, Gjirokastër edhe Butrint. Rreth këtyre qyteteve janë trajtuar temat si peizazhi, peizazhi urban, peizazhi klasik i rrethinave të qyteteve dhe aty këtu ka pas edhe trajtime për të veshjeve karakteristike të zonave të caktuara. Në ekspozitën e çelur prej 3 ditësh në ambientet e muzeut historik, nuk kanë munguar as vizitorët. Piktori i njohur Bujar Zajmi vlerëson fantazinë e fëmijëve në këto punime. Është mendim shumë i avancuar figurativ, që nuk është kollaj, se piktorët zakonisht mbeten tek natyra, realja, nuk thonë gjë, kurse duhet të flasësh. Ai flet me mjetet figurative. Pra duhet të jesh brenda gjinisë. Fëmia është gjithmonë shumë e avancuar. Brezi këtyre ndryshon nga brezet tonë, sepse ka mjete shumë fuqishme që e ndihmojnë, por nuk është domosdoshmëri këto mjetet. Gjithmonë mbetet mendja, truri, idet e fëmisë, që është shumë i ndershëm, shumë naiv, shumë i sinqertë. Vjetërsia e qyteteve muze si relika e tyre më e rrallë ka tunduar artistët e çdo kohe që të eksplorojnë nëpër hapësira e shtigje të pashkelura, sikur se kanë bërë këtë herë edhe fëmijët.